dhe në videon e sotme do t'ju tregoj disa këshilla se si të udhtojmë me një buxhet limituar pra në mënyrën më të lirë të mundshme. Atëherë për prerjen e biletës, e para gjë që do të sugjeroja është që të fshihni të gjitha cookies dhe pastaj të hapni faqen ku do të kërkoni biletën nga incognito window, që është një faqe private dhe aty nuk të ruhen të dhënat e tua, informacionet kur ti kërkon për diçka. Kjo është shumë e rëndësishme pasi kur ju kërkoni për një bilet, informacioni juaj ruhet dhe herën tjetër që u hapni përsëri për të kërkuar për të njëjtën bilet, rriten çmimet. Unë në përgjithësi kur pres biletën time përdor faqen Skyscanner, pasi më pëlqen shumë një opsion që ka aty që ti mund të zgjedhësh destinacionin fillestar, pra le të themi Tiranën, dhe kur nuk e ke vendosur se ku do të shkosh ose kur do të shikosh mundësitë më të lira nëpër botë dhe je shumë spontane, atëherë mund të zgjedhësh opsionin që Skyscanner të tregoj të gjitha destinacionet e botës më të lira dhe në muajin më të lirë. Pra nëse jeni domethënë shumë spontan, kjo është një opsion shumë i mirë. Por në rast se jo dhe keni destinacion të caktuar ku do të shkoni, vendosni destinacionin tuaj dhe nëse nuk keni një datë, atëherë mund të vendosni për të gjitha muajt edhe ju nxjerr datën më të lirë. Dhe mbasi të zgjidhni një bilet që ju duket shumë e lehtësishme, ju sugjeroj që të shikoni linjën ajrore të biletës dhe pastaj futeni te faqja zyrtare e linjës për të kontrolluar edhe një herë se sa çmimi i biletës në atë datë që ju doni. Shumë shpesh mua më ka ndodhur që në faqen zyrtare janë pak më lirë se sa tek Skyscanner. Një këshillë tjetër është që të mos zgjidhni sezonin e lartë, por të zgjidhni sezonin e ulët, pasi jo vetëm çmimet janë më të lira, por vendi është shumë më bosh dhe nuk ka shumë turistë dhe eksperjenca e do të jetë shumë autentike dhe e bukur. E treta është akomodimi. Unë nuk jam fare fan e hoteleve dhe mendoj që nëse shkon në një hotel, izolohesh shumë edhe nuk ke kontakt shumë me njerëz që mund të jenë lokal ose me njerëz të ndryshëm. Dhe unë personalisht më pëlqen që të shkoj nëpër hostele, sidomos kur udhtoj vetëm, pasi hostelet janë një mundësi shumë e mirë për të njohur njerëz të rinj dhe nëse je vetëm, ajo që është e rëndësishme ti mund njohësh dikën në hostel dhe kalon ditën me ta. Nëse udhoni me dikë tjetër dhe nuk jeni vetëm, mund të shikoj edhe opsionin e Airbnb-s, pasi është gjithashtu një faqe që gjen shumë mundësi të lira, më të lira se sa hotelet dhe qëndron tek shtëpia e njerëzve të tjerë lokal dhe kjo është prapë shumë më mirë se hotelet, është një eksperiencë prapë e lezetshme. Ata mund t'ju ndihmojnë me disa këshilla se çfarë të shikoni në qytet ose me gjëra të tjera për të cilat ju mund keni nevojë. Ka edhe një opsion tjetër, couchsurfing, që unë personalisht e kam përdorur vetëm një herë dhe është një opsion si Airbnb-a ku ti mund të shkosh të flesh tek shtëpia e një personi vendas, por në këtë rast ti fle bashkë me atë person në shtëpi, domethënë ai ti jep një divan ku mund të flesh ose nëse ka një dhomë private. Dhe kjo është falas, pa lekë, është mënyra që përdorin në përgjithësi backpackers që duan të udhtojnë pothuajse pa lekë fare. Por sigurisht që është edhe pak më e rrezikshme se ato të tjera, pasi nuk ka kontroll. Në këtë rast nëse preferoni që të udhtoni kështu, unë do ju sugjeroj që të ndiqni intuitën tuaj, të flisni me personin tek i cili doni të shkoni dhe të flini përpara dhe nëse keni një ndjesi të mirë që ai person është me vërtet njëri i mirë dhe më e rëndësishme nëse ka reviews shumë të mira, reviews janë shumë të rëndësishme dhe duhen lexuar mirë, atëherë se mos e doni, ndonjëherë duhet kemi edhe pak besim tek njerëzit. Një këshillë tjetër, kur të jeni aty përpiqeni që të flisni me njerëz lokal dhe të pyesni se ku mund të hani, ku mund të pini, çfarë mund të bëni dhe evitojeni vendet turistike pasi çmimet aty janë shumë të larta, mund të jenë 3 fish, 4 fish të çmimeve që do të gjendet në një restorant apo bar ku shkojnë vetëm njerëz lokal. Plus eksperienca është prapë më e bukur sepse unë mendoj që gjëja më e rëndësishme kur ti udhton është që të njohësh njerëzit e atij vendi dhe të shikosh mënyrën se si ata jetojnë, çfarë hanë, çfarë pinë dhe jo turiste. Mua personalisht kur jam në një qytet më pëlqen që të lëviz në këmbë sepse kështu mendoj që mund të zbulosh rrugë shumë të bukura, vende shumë të bukura dhe unë thjesht humbem nëpër qytet, por nëse dua të shkoj në një vend që është goxha larg dhe për shembull më duhet shumë që të shkoj aty, preferoj që të marr transportin publik, sepse është mënyra më e lirë për të udhëtuar. Nuk preferoj taksit sepse me turistët në shumë vende janë shumë të këqij. Të rrisin çmimet si të dua. Kështu që për transportin, nëse do keni vështirësi, pyesni njerëzit vendas, mos hezitoni, nuk është turp të pyesni. Dhe ata do t'ju tregojnë mundësinë më të mirë se si të merrni një kartë dhe të lëvizni nëpër qytet. Mos blini paketa turistike që ofrohen, pasi shumë shpesh ato janë më të shtrenjta dhe më mirë është që të merrni një kartë që kanë vendasit dhe ta rimbushni me lekë. Mos udhtoni me 10 valixhe, nuk ju duan. Një valixhe e vogël ose një çantë shpine e madhe është mjaftueshme për 3 ditë, është mjaftueshme për një javë, është mjaftueshme për një muaj ose edhe më shumë.
nuk ju duhen, më besoni. Nëse qëndroni për disa ditë në një qytet, ju sugjeroj shumë që të shkoni në një market vendas, të blini ushqime dhe të gatuani në apartamentin tuaj ose në hostel. Është mënyra më e lirë dhe mënyra më e shëndetshme. Edhe diçka mos u tromni asnjëherë nga ato vende që duken si baraka dhe mendoni që këtu nuk do ketë një ushqim të mirë dhe higjiena skandaloze. Pasi unë kur am futur në ato vende, kam provuar ushqimin më të shijshëm, ushqimin më autentik që ti mund provosh dhe më të lirën. Shumicën e qyteteve, sidomos qyteteve të mëdha dhe në Europë, ka gjithmonë free walking tours dhe informacione më të detajuara mbi to mund të gjeni në website-in e tyre ose në për hostele, ke gjithmonë një stand në fillim të hostelit ku ke të gjitha informacionet mbi evente të ndryshme që organizohen, free walking tours që organizohen dhe aty mund të gjeni shumë informacione. Por këto free walking tours nuk janë aq falas, në fund Ciceroni kërkon që t'lini një bakshish sa do të vogël. Prapë kjo është një mundësi shumë e mirë sepse në bazë të kënaqësisë që ju morën nga Ciceron, ju vlerësoni vetë se sa lekë doni që t'i jepni ose nëse do t'i jepni. Një mundësi tjetër për të eksploruar qytetin nëse nuk doni që ta bëni me një grup të madh njerëzish, është që të njihni një person vendas i cili është i gatshëm që t'ju shoqërojë dhe të bëhet guida turistike e juaja private. Këto njerëz mund të njihni në dy aplikacione, paktën ato që përdor unë. E pari është Couchsurfing, është një aplikacion shumë e mirë për të njohur njerëz shumë spontanisht, dhe i dyti është Tinderi. Tinderi ndoshta është pak më i komplikuar sepse mund të mos bësh direkt match me dikë dhe mund mos kesh mundësi që të flasësh direkt me dikë, por në Couchsurfing mund të shkruash dikujt direkt edhe nëse ai person ka qejf që të dalë me ty, të shoqëroj, të përgjigjet. Kam një fonia shumë interesant nga këto dy aplikacione, kështu që do ju thoja që mos u tromni dhe mos mendoni që çdo njeri që ju takoni online është i predispozuar për t'ju vrarë apo për të rrëmbyer apo ku diun çfarë. Por gjithmonë duhet kemi kujdes dhe duhet të dëgjojmë intuitën tonë. Nëse nuk keni një ndjesë të mirë, mos takoni me atë person. Një gjë tjetër që do t'ju sugjeroja ishte që të mos blini shumë aksesorë dhe dhurata për njerëzit që keni në shtëpi. E di që kjo është ajo që njerëzit mendojnë të pari, do të bëj diçka për mamën, për babin, ku diun. Por keni parasysh që do t'ju zënë vend në çantë, sidomos nëse jeni me një valizë të vogël ose çantë vogël, dhe është shpenzim parash. Ato para unë preferoj që t'i harxoj duke patur një eksperiencë më shumë në atë qytet ku jam. Sigurisht, nëse doni blini, është e drejta juaj. Një gjë e rëndësishme tjetër është që të keni internet kur udhtoni, sidomos nëse jeni në një vend që nuk është shumë i sigurt dhe në një vend që nuk e njihni. Mënyra më e mirë për të patur internet është të blesh një SIM card në vendin ku ka ardhur dhe jo të bësh këto ofertat roaming që nga Shqipëria sepse janë gjithmonë më të shtrenjta dhe në shumë raste mua nuk më kanë punuar. Kështu që mënyra më e mirë, shkoni në atë vend, blini një kartë celulare aty. Taram! Një gjë tjetër që mund bëni për të kursuar para është që nëse keni planifikuar që të udhtoni nga një qytet në tjetrin dhe është një rrugë prej më shumë se 5-6 orësh, zgjidhni që të udhtoni me autobusa natën, edhe kështu kur sjellni lekët e akomodimit edhe nuk e ndjeni fare rrugën, autobusat në përgjithësi janë shumë të rahatshëm dhe mund të flesh shumë mirë. Gjë e fundit që më vjen ndërmend është shisha e ujit. Unë e marr gjithmonë një shishe uji bosha me vete dhe e rimbush në vendin ku shkoj. Në shumicën e vendeve të Europës uji është i pishëm, mund ta rimbushni ku të doni, por dhe në shumë vende jashtë Europës gjeni ujë të filtruar ose të pishëm që vjen nga burimi ose mali. Kjo do ju përcej shumë lek sepse mund të duket sikur është diçka shumë e lirë që mund ta blesh, por kur rish shumë ditë në ditën vend dhe të duhet të blesh një shishe uji çdo ditë nuk është aq lirë. Plus që i bëni një ndër shumë madh mjedisit duke i kursyer plastikën. Një këshill tjetër për ata që duan të udhtojnë me sa më pak lekë është që të shkoni dhe të punoni si vullnetar diku. Ka shumë biznese që kërkojnë ndihmë vullnetare dhe në këmbim ata ju ofrojnë akomodim dhe në shumë raste edhe ushqim. Ka shumë websajte ku ju mund të kërkoni kështu lloj punësh, si për shembull Workaway, Woofing, që është më duket më shumë për farma, Worldpackers, HelpX. Gjithsesi linqet e këtyre websajteve unë do t'u shënoj poshtë në description-in e videos që mund të klikoni dhe mund të shikoni. Unë kam provuar vetë një eksperiencë të tillë me Workaway dhe kam qenë shumë e kënaqur. Sigurisht që si dhe për gjëra të tjera kur të aplikoni për një punë vullnetare të caktuar, lexoni gjithmonë reviews edhe nëse keni një ndjesi të mirë, shkoni. Nëse nuk keni pasaportë shqiptare dhe keni mundësinë që të punoni diku tjetër në një vend të Europës, mund të bëni work and travel, që është udhëtim edhe punë. Mund të punoni disa kohë në punë që mund të gjeni shumë kollaj, si për shembull në bar, në kafe, në restorant, dhe mundet që me këto lekët që fitoni nga puna, të udhtoni për disa kohë dhe pastaj punoni prapë, të udhtoni. Ka dhe nga ata njerëz që e bën këtë gjë. Unë personalisht nuk e kam provuar deri tani sepse mua nuk më lejohet që të punoj pa letra në një vend tjetër.
Këto ishin disa nga këshillat e mia për ju që keni qef që të udhtoni me një buxhet sa më të ulët dhe të rini sa më shumë kohë në një qytet pa harxuar shumë lek. Shpresoj t'ju kem ndihmuar sa do pak, shpresoj t'ju kem pëlqyer dhe bashkë të shihemi në videon e radhës. Mirëmbafshim. Ku mund të hash një pjatë plot